përfaqësues të lartë të Kongresit Amerikan, në një delegacion të kryesuar nga senatorja republikane Ernst dhe me praninë e dy antarëve të Kongresit Amerikan, po kështu të Partisë Republikane, Valadao dhe Le Turner, dhe një zonjë të Kongresit Amerikan, të Partisë Demokratike Amerikane, zonja Slotkin, së bashku me zyrtarët e lartë të sigurisë kombëtare, vizituan Partinë Demokratike dhe na dhanë mundësinë për të shkëmbyer mendime mbi gjendjen politike në Shqipëri, në rajon dhe mbi perspektivën e bashkëpunimit strategjik midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në prioritetin e parë për Shqipërinë, natyrisht rendita domosdoshmërinë e rikthimit të vendit në shinat demokratike të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme dhe rolin e veçantë që ka për këtë qëllim lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar dhe bashkëpunimit midis politikës dhe krimit organizuar, ku shfaqet një interes të veçantë për iniciativat tona politike, siç është ai i vettingut politikanëve dhe natyrisht siç është interesi më madhor i Partisë Demokratike dhe i shqiptarëve, zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Folëm po kështu për rëndësinë që ka jo vetëm për sigurinë dhe për paqen dhe stabilitetin, po kështu dhe për demokracinë, lufta kundër korrupsionit, por edhe për faktin që i gjithë rajoni sot po përjeton një nevojë të ngushtë për të rikthyer shoqëritë e Ballkanit Perëndimor në shinat e legitimitetit demokratik, sepse kjo situatë që po kërcënon paqen dhe stabilitetin në rajonin e Ballkanit Perëndimor është produkti drejt për drejt i autokratëve të Ballkanit, të cilët për hir të pushtetit tyre kanë shkatruar bazat e bashkëtesës demokratike, si që janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, duke cituar në veçantësi shkatrimin e zgjedhjeve të 25 prillit dhe raportin e OSB Odirit, i cili në qoftë se nuk do të kishte emrin e Shqipërisë, do të ishte i denjë për Bielorusinë e Lukashenkos, dhe duke treguar vendosmërinë tonë për të mos lundar asnjë çast kauzës kryesore të shqiptarëve, që është të kenë politikan të pastër që u shërben interesave të qytetarëve dhe jo interesave të tyre dhe një grushti të ngushtë përfaqësuesish të krimit organizuar dhe oligarkësh. Këtu po kështu pata mundësinë t'ju shpjegoj se si përmes iniciativës tonë për vettingun e politikanëve ne do të mundsojmë atë deficit që çdo shqiptar ndjen, faktin që deri më sot drejtësia, edhe pse kanë kaluar 5 vjet nga reforma në drejtësi, nuk ka qenë në gjendje të çojë përpara përgjegjësisë asnjë politikan të nivelit lartë për korrupsion dhe asnjë bos të krimit organizuar. Dhe kjo, pa diskutim, është në themel të manipulimit zgjedhjeve, siç ndodhi edhe me 25 prill, të masakrës zgjedhore të 25 prillit. Ndaj vettingu politikanëve si një iniciativë që ndihmon për ta bërë aktiv dhe për të hequr çdo alibi SPAK-ut, PKH-s dhe instancave të tjera, ishte në fokus të bisedës dhe të interesit të thellë që treguan të gjithë antarët e delegacionit lartë të Kongresit dhe Senatit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dua t'i falenderoj për praninë e tyre. Ishte sigurisht një delegacion bipartizan, ndonëse me dominancë nga Partia Republikane, që është një parti si motër e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Jemi së bashku antarë në Unionin Ndërkombëtar Demokrat, por e rëndësishme është që pavarësisht prej natyrës ndryshme të bipartizane pra të delegacionit, ne u pam sëmsy mbi shqetësimet dhe prioritetet kryesore të Partisë Demokratike dhe të mijat në funksion të zgjidhjes së krizës së rëndë që ka plakosur Shqipërinë. Zoti Basha, pse nuk lejoni deputetët që të flasin në mbledhjen e grupit? I referohen mbledhjes e cila përfundoi pak orë më parë. Sa jes. I keni lejuar që të flasin?
Jo, a dhash përgjigje në Sajes, nuk mendoj se duhet konsumojm kohë në Sajes. Zoti Bashë, u thatë se folët për politikanë të korruptuar, a kërkuat juve shpjegime për liderin historik të Partisë Demokratike i cili nga Departamenti Amerikan i Shtetit është shpallur si një person i korruptuar? Prania e ka qenë lartë e antarëve të Kongresit dhe të Senatit Amerikan, si që thash, bipartizan, dhe në veçanti me një shumicë dërmuese republikane, ishte një mundësie jashtëzakonshme për të folur për prioritetet tona politike. Dhe prioritetet ynë absolut politike është ndarja nga e shkuar, ndarja nga korrupsioni endemik, që ka shkatruar jetet e shqiptarve, i ka varfruar dhe vazhdon t'i varfroj ata, dhe që po zbraz familjet shqiptare nga rinia, po e zbraz vendin nga njerëzit e aftë të cilët po mësyn drejt emigracionit. Në këtë kuadër, pa pik diskutimi që detyra ime si kryetari Partisë Demokratike ishte që aspiratat e demokratëve për t'i prirë një ndryshimi themelor të politikës dhe përmes politikës të Shqipërisë t'i jepja zë pa asnjë më dyshje sa i takon prioriteteve që u shpjegova më parë. Pra, Partia Demokratike dhe unë nuk jemi dhe nuk mund bëhemi avokat personal të askujt, duke filluar nga unë i pari, por ne jemi dhe do të mbetemi avokat dhe luftëtar për hallet dhe problemet e përditshme të shqiptarëve, në cilat sot jam siguruar personalisht nga senatorja Ernst dhe nga antarët e Kongresit Amerikan, se kemi e do të kemi mbështetje të plot të Kongresit dhe të Senatit Amerikan në mënyrë bipartizane, si nga partia në pushtet, ashtu dhe nga partia jonë si motër, Partia Republikane. Ju faleminderit.